Gjatë 24 orëve të fundit si pasoj e reshjeve të borës në Ferizaj, janë shkaktuar disa aksidente rrugore, për që fatmirësisht, këto aksidente nuk kanë përfunduar me fatalitet. Si pas dhënësit të policisë rajonale të Ferizaj, kanon veseli, aksidentet e shkaktuara nga bora kanë kaluar vetëm me dëme materiale dhe disa me lëndime të lehta. Gjatë 24 orëve të fundit, në rajonin tonë të Ferizajt, ka ndodhur gjithsej 11 aksidente, prej tyre 6 me dëme materiale dhe 5 me lëndime të lehta trupore. Kemi pasur një situatë tjetër për shkak të rreshjeve të borës. Gjendja paraqitet të jetë të gjitha rrugët në rajonin e Ferizajt janë të qarkullueshme, mirë po me vështërsi të kalimit. Përveç veturave të aksidentuara, një vet aksident ka pësuar edhe një autobus në fshatin Mirash, për aksident kjo pa viktima dhe pa persona me lëndime të rënda. Mbrëm, rreth orës 18:50, një autobus i linjës Ferizaj-Cernil, me fillim të rrugës për në fshatin Babush, ka ndodhur një vet aksident, ku është përfshi një autobus i otarve. Përveç dëmeve të shkaktuara materiale, jenë lënduar 3 persona, cilët kanë morë ndime në parë mjekësore në qendrën emergjente në Ferizaj. Lëndimet nuk janë të rënda, janë të lehta. Ndërkaq policia rajonale e Ferizajt po vazhdon punën e tyre për kontrollin edhe të veturave që nuk bartin pajisje dimrore për parandalim të aksidenteve të tjera në trafik. Policia i ka marrë të gjitha masat e nevojshme dhe ka dalë në teren me kohë. Gjatë 24 orëve të fundit janë shituar 100 gjoba të trafikut, të ndryshme edhe prej atyre për mësë pajisin dimrore dhe normalisht edhe gumat e dimit. Për mes ekranit tuaj televiziv, shfrytëzojmë rasti që t'i ftoj të gjithë qytetarët që të kenë shoferët, këtë rast të kenë kujdes gjatë drejtimit të automjetit, për shkak të kushteve atmosferike borë dhe ngrica në rrugë, të majnë distancën e duhur dhe të përshtatin shpejtësinë e lëvizjes në rrugë. Policia rajonale Ferizaj që nga fillimi sezonit dimror ka mbajtur edhe aktivitetet të ndryshme duke shpërndar edhe fletushka për vozetese dhe ka bërë punë të palodhshme për evidentimin e shkallësve të ligjit në trafik.